Lideri i Lidhe Social-Demokrate të Macedonis, Zoran Zaev, në mesajin e fundvitit ka uruar qytetarët për vendimin e marë më njëmë djetë jetor. Për të këthyër jetë në Macedoni, Zaev ka theksuar si e prioriteti i kryesori i Macedonis duhet të jetë një shëqërije për bashkët dhe që financiare. Od 2017 të poqnuame dhe gësëzdavame gjivotot, shtë gu izbravme. Nga viti 2017 fillojmë ta kryojmë jetën që e zgjodhëm, kje lirëshëm të jetojmë, lirëshëm të zgjedhim, lirëshëm të shprehemi dhe lirëshëm të veprojmë. Familje tona financiarisht të jenë stabile, fëmijet të jenë të buzëkeshur, Macedonia të jeshtë shokërije qytetarve të lumtur, ta u dhe persona të menshur dhe të rinjë, të cilët dëshirojnë dhe dinë se si të ngriten bi interesat e tyre. Kjo është të detyra jonë dhe këtë do të abëjmë. Maqedonin do të vendosim në bazat të shëndosha, edhe për atame të cilet marshuam në përruk, edhe për atame të cilet vendosam për ardhëmërin e mirë në Maqedoni, edhe për Cakon, edhe për futbolistët e rinjë si Enisi, edhe për ata si Filipi, Kosta, Darko, Elena dhe shumë të rinjë të tjerë të cilet imbrojtën gjyrat e Maqedonis në botë, ndërsa ne këtë e bëm në shtëpi. Ne edim dhe shanse që do t'i hapim për gjdo njeri, janë dritare për gjithë shoqerinë edhe e dim se perspektivat e Macedonis janë në konceptin e unitetit që e zgjidhëm, se cili ishte i rëndësishëm, se cili është i rëndësishëm, dhe se cili do tjetë i rëndësishëm, vazhdojmë sa bashku, gëzuar vitin e ri 2017.